Në seancën e të mërkurës të krimet e rënda Emiliano Shullazi është parë sërish sëmësu me biznesmenin Ylvi Beqa, personin i cili e kallëzoi për gjopëvënje. Emiliano Shullazi ka akuzuar prokurorin për sajim të provave në adresë të ti. Është zhvilluar mes debatësh të forta seanca e radhës e procesit ndaj Emiliano Shullazit dhe katër anëtarëve të tjerë të akuzuar si pjesë të një grupi të kriminal. Ka qenë veti pandehuri kryesor Emiliano Shullazi që ka akuzuar prokurorin për sajim të provave në adresë të tij. Duke iu drejtuar prokurorës Elizabeta Ymeraj, Shullazi i ka thënë asaj se kishte prova madje dëshmitar dhe filmime ku prokurorët mësojnë dëshmitarët se si duhet të flasin. Madje kërcënimi i Shullazit shkoi deri aty sa tha se do të nxirrte edhe emra prokurorësh konkret si dhe dëshmitar. Deklarata e tij erdhi pas tre përballjeve që u bën në gjykatë mes dëshmitarëve dhe biznesmenit Ylvi Beqaj, që është njëkohësisht edhe bashkëpandehuri në këtë proces, por ka fituar edhe statusin e dëshmitarit të mbrojtur. Fillimisht Beqaj është përballur me noterën Aida Spahiu, ku është nënshkruar dhe kontrata e dhurimit të një pjese të ish hotelit Volgos mes Shullazit dhe Ylvi Beqajt. Ndryshe nga sa pretendon Beqaj, edhe në këtë seancë noterja u shpreh se kontrata është firmosur me mirëkuptim nga të dyja palët dhe në zyrën e saj nuk kishte patur asnjë kërcënim. Ndërsa Ylvi Beqaj nga ana e tij u shpreh se noterja ngënjen dhe se ai është kërcënuar nga Shullazi. Ndërkohë edhe Romeo Tara, ish truproja e Ylvi Beqaj, mohoi që ish shefi i tij të jetë kërcënuar. Madje këtë e ka thënë edhe në praninë të biznesit, i cili nga ana e tij akuzoi se i kishte përvetësuar. I vetmi që ka mbrojtur pretendimet e Beqaj ishte kunati i tij Besnik Musaj, i cili tha se kishte parë Shullazin që kishte kërcënuar Beqajn dhe se kontrata ishte firmosur në zyrën e noterës me qepena të mbyllura. Në fund të seancës, avokatët e të pandehurve kërkuan ndryshim të masës së sigurisë për të akuzuarit, e cila u rrëzua nga gjykata.